Sot jemi këtu në zyrat e aplikimit të njësisë 3 dhe 4 në Tiranë. Tashmë kemi rreth 160 zyra të reja të hapura në të gjitha bashkitë e territorit të vendit tonë. Zyra të reja të hapura jo vetëm në bashkitë mëdha, si Tirana, apo Shkodra, apo Vlora, Fieri, por zyra të hapura edhe në bashkitë mesme dhe në bashkitë vogla. Siç e shikoni, kemi njerëz të cilët vinë, aplikojnë, kërkojnë shpjegime, pra punojësit të gjendjes civile këtu dhe punojësve të aplikimit për të pyetur për aplikimin e kartave identitetit, por edhe për pasaportat biometrike. Shërbimin e marrin në një kohë shumë të shkurtër, kushtet siç e shihni janë shumë të mira, por ajo çfarë është e rëndësishme, i bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve të nxitojnë dhe të vinë për të aplikuar. Ju lutem, mos harrojmë se më 31 dhjetor 2019 skadon dhe afati përfundimtar i vlefshmërisë së kartave të vjetra të identitetit. Pra kanë mbetur jo më pak se një muaj e gjysmë. Ndaj, ju lutem, hajdeni dhe aplikoni në këto kushte shumë të mira, sigurisht pa u përballur më vonë me flukse të mëdha, duke pasur parasysh që fillon edhe aplikimi për skadencën e pasaportave biometrike. Nuk ka mbetur shumë, është vetëm një muaj e gjysmë. Ju bëjmë thirrje të vini të aplikoni për kartat e reja në mënyrë që të keni mundësi të merrni shërbime cilësore nëpërmjet këtyre kartave me element shumë të lartë sigurie, jo vetëm në institucione shtetërore, por edhe në institucione private si banka e të tjerë. Por njëkohësisht edhe për të mundësuar lëvizjen tuaj të lirshme në vendet tona kufitare. Ju lutem, nxitoni dhe hajdeni aplikoni.